Unë e punoj sigurim, 250 euro. Pra, olloj, kom posë oferta, po për të kaldu drejtë, së në pelon në në vetë një. A vetë i kom marro pishma që s'kom dollë, për dit me ta. Përshëndetje. Mirë, jo? Mirë, faleminderit. Mirë. Mirë, jo? Ajni mirë? Për kaj tjenë? Për kumë glovës. Ferizaj këtu? Ferizaj, jetoj. Punoni? Po, punoni. Punoni? Valoj, në gjamë, qëte. Në gjamë? Po. A është punëron të kjo puna që bëti? Valoj, jo. Që sa vjetë e mërë të punë? Që një vjetë e gjyës. Që një vjetë e gjyës? Po. Kështu me pagesa, që është puna? Valoj... A për visu diqka? Ja. Unë e punoj sigurim, 250 euro. A ju punoni sigurim të me? Po, gjamë. 250 euro? 50. A është paget e mjaftushme për majtë familjen? Ja. Ja, së përmujna mja dorë. E gruja për nënë, nënë pensionë. Së përmujna mja dorë, për shumë e për. E shko me anë një me lëshu dhe të Kosovën, si krejtë? Valoj, e së jam të mujtë se kësha e të. Kësha e të. A kina i ofertë? Valoj, kom posë ofertë, apo... Për të kaldu drejtë, së në pëllohë në në vetë një. Në në pikë pëjtje një. Në në së bërë dhe? Po. A lalë kofti? Së në pëllohë, se pensioniste, së në pëllohë vetë. Se kam bovën të nasë, pak ngështë të janë. Që ka më nëtë para ta fëmi që nonat ndështë hajlojnë edhe vetë edhe ikin? Po, lojës. E perspektivë më të mirë e gjojnë, po a e gjojnë e se gjojnë nonën të komedit. Prindin me lënë vetë, me shku jashtë me marë rrugën e gurbetit. Për mendimin të emë, jo, edhin, jo, një herë, në të këshurën prendë të na, ato e kanë gjenetin. O në së pëmoj me lënë. Jofi, Allah, të koftë. Andelë. Inderëm. Po? A më nënë që është letë mi dollë hakët nënës, ose prindëve? Allah, jo. Korë, heqë. Së mujna mi dollë hakët, korë, heqë. Sa të mirat në banë, sa së mujnë mi qërdurë pi fëmive. Së mujnë. Për vetë unë së mujnë, dhe mi dollë hapë. Sa e kënë këshilla që i keni morë për nënës, ose prindëve të? Për jetën. Për jetën, alloj. Banë o djali mirë, mëse a the zemrën. Alloj, së pëditë. A ke po në herë? Në i gabim, që të më thënë ki kërku falje për indive dhe ndi e shkeq për ato. Po, mre. Po, gabim e plët, po, i shodha, zëti i shodha ma falj, të edhe në prend e me. Kërë më ka një ri, ne ishë në për klube, në për që se sanë, nuk punoj isha, shko isha në për klube të natës, argjë isha parë, pa nevëgjë. Të edhe i bishë kriz, edhe në kështë bëmë, edhe të kupte ishe gabim, po vëllë. E kira pishmon? Shumë. Asha zëtën, shumë. Më konë në e njarë i ri, korë së kisha ka buqë, shumë. Asë njerë kisha ka buqë? Në ashtë me vedije jo, pa vedije në ashtë. E shkoj isha në për klubin, në për shtësës. I ku më ro pishmon, shumë. Ku më argju, shumë, ku më argju. Sa i ka argju bërënda një natës në klubin, kur ki dojtë? Para se më martu, apo? Po. 50 euro, 70 euro, që shë. Ta i mundë, si kako, që të këmënejt të labi, që i ka posë, shumë këmënejt, të në 4, të në 4 në 5, ma. Të në 4. E tash, i të lenatës është ki? Alloj, qëpe punë, tash. A më dërgën, atë që nuk të me dalë vetë, apo gruja nuk të lanë? Ja, gruja jo, gruja po, nëna më ka thonë po, a më në vetës për do alloj në. Nuk e kam bobën, ta është e nënë për të gënës dita ditës, ku me ditë. Që ka shkruzët, së mojnë. Ta na, kur mes vetë, e marë grunë edhe hisë. Së mojnë. Dhe të me istë të një? Dhe që njerë, nënët për të me nëjtë këtu, dhe istë të që? Dhe unë, alloj, mërzitë të nënë. Pik dëpt e kam nënë. Alloj. Që ka të lidhë me nënën, që e ki pik dëpt? Gjatë qka, alloj. Në unë mo. A më dhe që... Sa ke vëqët më të madhe në familje, prind e bon nona edhe baba.
për një fëmi. Po, e bën sakrificë më të madhe, vëllai, na run për gjithçka, lutet, ona jam folët, pas vakti fol, lutet për neve, mos më na gjit, më e keqja, ashtu. Shova zuti, ja franon, dolëm salamat, qështu. Një mesaj për fund, për kretë ata të rritë, për prindë, që e kështë e thënë? Për prindë, du jenë nënën, babën, këshërë njësa janë gjallë, se kur dizën maj, babën në nëse kam, këmë ropë i shmanë që së këmë nejtë me ta, e ta është, valoj, du në babën nënën, kujdes në, rreni sa ma shumë, së pëdit. Ka me të e marak që tha, i këmë ropë i shmanë me babën, që së kam ujtë më realizu njëtë me babën tonë, e marak njëtë. Që s'kum nejtë shumë e ta, s'kum dollë. Kum dollë shumë, amo, ju ka të shumë. Si kum edhe në për ditë dalë që amo, a veti kum rohë pishma që s'kum dollë për ditë me ta. Shpesh me ta. U konë pikancierit, ka dekë. A vje ketë që është lejnë? Ka dekë. E i kum rohë pishma. Kër e posha që është gjendjen, vishin që në toalet, kosha, së më ishëm e përballu kërë dhe që mund. Ka shkur të zuti, ma. Isha në gjenet, shala të ka bëtu halal. Amen, isha, amen. Ndërëm, më përshëndes të shumë. Falem dhe shumë. Shumë mirat. Kalem të shumë, falem dhe.